Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui, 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 rumba. Bravo, Hajde. Valza, 1 sekundë të shpejt si shkallët Alesia. 1, 2, 3. Yes! I did it, bravo! Ono, erdhe? Më falë, ke parë këtë që unë ka fillu palesës i është bo? O, gjëbë. Mos i super. Tani, bukur, atere, për gjithë që zonit keni probleme me dhëmbët tuaj, mund të përdorni ushqime interesante të garantuara. Kremviçe Vudi, Alesia. Me gjeldeti, mi jep ku i ke sytët. E ka provë. Jo, i paska shukjo. I paska me shumë nuanca femërore, nuk i ka shumë. Si shife me Tomi Ono. Asë gja kam si Renato Zero. Atere. Sa bishat bukur paska i budalajke. I diamonte, amë shpirti. Atere, përtoja për së prisi. Kremviçe Vudi për gjithë ju Kalamajë do tani shëndet që mirë dhe bukur. Që të dhe më saroni, më pas të lani dhe dhëmbët. Bukur? Atere, Dentalux ishe dikur. Me zonjën në, si e kishte kjo më? Kush zonja? Eliona Gjindoli. Që kjo pronarja dikur e Dentaluxit për mos regull letra shkresa ka lënë në Dental Ink. Kupton ka probleme në këtë vend. S'pagut taksat Genjoni ndroi emrin, ndroi një tjetër dhe i shpëton gjitha detyrimeve. Ndërkohë që unë dhe kolegu im kemi vite e vite që paguajmë në mënyrë të rregullt në këtë shtet. Po ti s'di të kesh ndryshuar emër. Jo, për momentin jo. Atëherë, Dimitrula, zonja e cila kisha vënë 5 implante në gojë. 2500 euro fut në gojë. Gojë drëng, bravo, nuk i qëndruan. Nuk i qëndruan, një ranë, ju efektuan, ju prishën e tjerë. Edhe e dini e gjitha sepse ndodhi kjo, sepse Eliona Gjindoli përdori 2 mjekë që nuk ishin licencën në këtë vend. Të ushtroni profesioni, mund t'jenë mjekët më të mirë në Itali, ndoshta po, por këtu duhet t'i ushtrohen urdhit të stomatologut të ke një licencë për ushtrim në aktiviteti. Po të ishin më të mirë në Itali, do punonin në Itali, po ka ratë të punonin. Jo, se me këtë logjik i bi që ty edhe deri, edhe dosa, këtë vene të rregullojnë vëmë dhe mbalë, sa duhet në këtë vend. E ka thonë dhe kanë hymi pas hala gjë nuk ditë. Sa të duash kanë hyrë, bukur. Në fakt, vajte mu interesuam dhe kryetari urdhit të stomatologut tha që ju bëj thirrje qytetarëve kur të shkojnë atje të rregullojnë vëmët, lexojnë licencën. Vetë institucionet çfarë bën. Ndiqeni pak teori kujtoj, ndiqeni. Unë quhem Dimitrula Nasto. Kam shkuar te klinika Dental Lux në fillim. Mu paraqit si doktoresh Eliona Gjindoli, që në fakt ajo ishte menaxhere. Zonja Eliona Gjindoli, mbasi pa grafin, më tha do bësh 5 implante. Kushtonin nga 500 euro çdo implant. Në tetor vendosen implantet. Një implant të ranë. Po pse? Kocka, aty ku është vendosur. Ke implanti i parë është dëmtuar jashtë masë. Nuk kishte kockë më. Ku ta vendosnin edhe i dyti ka rënë. Nga dhjetori 2017 e deri më sot, po nuk më ka bërë asnjë gjë në gojë. Unë e kam ndjekur sipas rregullave. Kam shkuar ke urdhri stomatologut. Eliona Gjindoli nuk pyet fare as për urdhër stomatologu, as për njeri. U drejtova policisë. Çështja vajti në prokurori dhe prokuroria më kthen një përgjigje që nuk është çështje penale. Zonja që shihni e veshur në zeza dhe me telefon është Eliona. Shkojmë. Si biznes unë e kam të shitur atje dhe e kam e fakturën. Zonja është paciente e Dentaluxit. Po jepoj njëta menaxhere këtu. E pse e tërhoqi qytetare nga biznesi tjetër ke Se me e keq, ishte kështu. Jo me fundit fare. Si ishte e fundit fare? Pse të vjen keq? Po ti ke fatura me këtë zonjë. S'të erdhi keq ti detyrohesh. Mos ndoshta i detyrohesh? Nuk i detyrohem Mos asnjë ndoshta gjë. i detyrohesh? Nuk i detyrohem. Eliona, çfarë do bësh me këtë rastin e zonjës? Dimitrula, se ka qenë në dhjetor të 2017 Me atë rastin se nuk ka. aktualisht, që se ti ke ardhur sot. Unë nuk do bëj asnjë gjë. Procedë shteti, okay? Po shteti ka proceduar. Të vazhdoj. Ke një urdhër stomatologu, po ke rënë pak me këtë. Nuk bie më pak këtu. Të më hedhin gjysh. Të thënin gjysh. Po, të vazhdoj gjitha procedurën. Pas denoncimit të bërë nga zonja Dimitrula Nasto për mjekim të pakujdesshëm nga doktor Lorenzo Golio dhe Francesco Piro, që janë 2 shtetasit italian, ne kontrolluam listat e licencimit këtu në Shqipëri dhe rezultojnë të palicencuar. Ne si urdhëri stomatologut bëjmë thirrje nëpërmes emisionit shumë të mirë tuaj që qytetarët të jenë të vëmendshëm, të shikojnë licencën e ushtrimit të profesionit, të shikojnë të gjithë treguesit e infrastrukturës klinikës dhe ta dinë cili doktor i punon, mos të kenë pasoja shumë të mëdha për shtetin. Edhe herë falenderoj përsëmërsisht emisionin tuaj.
Kjo ishe pjesa që ju kemi transmetuar për rikujtim. Sigurisht që emisioni Stop do ta ndjek deri në fund të gjithë historinë e kësaj. Nuk është asgjë personale, është e gjitha profesionale. Në qoftë se kjo klinik meriton të mbyllet dhe siç besoj do të ndodhi në aktivitetet shtetërore, duhet të mbyllet. Le të hapi një tjetër me një emër tjetër, ku diun çfarë tjetër, po tjetër brenda gjithë kritereve. Por habia më e madhe miq nderuar në këtë vend është që pas denoncimit ton është bërë një kontroll nga inspektoriati dhe çdo gjë ka dalë në rregull. O Perëndi e madhe. E kuptoni se çfarë ndodh në këtë vend më? Ka vajtur një patriot i vet në Avlora atje, e ka kontrolluar dhe 2 italianët pa licencë ka gjetur në rregull kontrolli. Ja ky është ky vend. Sepse nuk është problemi te klinika. Është ky kontrollori që janë pa rregull. Po prapë është ky e përburg. Ndërkohë që megjithëse nisme për të mbyllur klinikën, zonja Dimitrula ka një apel tjetër shumë të madh. Ministri i Shëndetësisë, urdhri stomatologut, ore mund ta mbyllni klinikën, thotë, po dhëmbët e mia, parat kush do të më kthe pas. Ndiheni pak. Pas denoncimit të bërë në emisionin Stop përsa i përket klinikës dentare Dental It, sot jam me zonjën Dimitrula Nasto dhe pyetja ime është çfarë ka ndodhur gjatë gjithë kësaj kohe? Kush ka qenë reagimi i institucioneve si urdhri stomatologut të Shqipërisë, inspektoriati shtetëror shëndetësor apo institucione të tjera? A të është gjetur një zgjidhje? Asnjë lloj zgjidhje. Kan vajt dhe ke urdhri stomatologut asnjë gjë. Urdhri stomatologut qenë ka kot fare njëherë. Nuk kemi kompetenca, thonë, mbledhin supet, nuk dim ç'a të bëjmë, thotë. Kam vajt ke ishe sheja. Kam pritur 3 orë për jashtë, nuk më kanë futur asnjë lloj zyre. Kam vajtur te inspektoriati i gjithë rrethit. Tani më kanë dhënë një përgjigje që do bëjmë një diçka, do lëvizim. Prandaj unë dua ju si Stop duat më shoqëroni dhe të më mbaroni punën time të gojës se unë po vuaj. Ju drejtuam urdhit të stomatologut të Shqipërisë për këtë rast dhe ky fundit i kishte nisur një shkresë inspektoriatit shtetëror shëndetësor dhe kthim përgjigja nga ky inspektoriat ishte më 25 i 6/2018, numri i protokollit 811 fraksion 3, ku sipas këtij institucioni klinika Dentalit ishte në rregull. Pas denoncimit që ka bërë zonja pranë urdhit stomatologut të Tiranës, ne kemi bërë një shkresë informuese dhe denoncuese pranë inspektoratit shtetëror shëndetësor, ku shprehim shqetësimin ton që nuk kemi të drejtë ligjore të merremi me subjekte që nuk janë të licencuar, pra mjekët stomatolog italian. Ka ardhur shkresa përgjigja nga inspektoriati dhe thonë që mbas inspektimit që kanë bërë ata del në rregull me dokumentacionin e duhur, por se hyn daljen stomatolog të palicencuar nga vendet europiane, kjo prap nuk përbën shkelje. Dhe pse bëjmë mjekim pa kujdesshëm, prap nuk përbën shkelje. Patëm një komunikim me kryetarin e urdhrit të stomatologut, i cili na tha, si urdhri stomatologut, ç'është bëm ato dy stomatologët pa licencë? Ne jashtë mase korrekt në deklaratat tura, sinqerisht, tepër korrekt. Edhe ai mesazhi si ka rrezatuar kudo. Dakor, zoti Nikol, e di për çfarë ka ardhur deta sot? Unë dua të interesohem juve si urdhër stomatologu. Ne do japim tash ishim të shkruar, shkresën, i propozojmë direkt ministres mbylljen e aktivitetit. Sa ta bëjmë shkresën? Do bëni shkresën nga edhe një kopje ja u japim. Tani dhe diçka tjetër. Masa më rënd që mund të jepet. Masa le të merren, se si unë mund të ketë viktima shumë dhe mbyllja e aktivitetit do ndihmonte shumë. Unë bëj një apel shumë të madh që çfarë do bëhet me mua me gojën time, kush do merret me gojën time, se mirë me institucionet merren ata, po me mua. Nëna Dimitrula, edhe pse ka gjutë 2500 euro, përsëri llapa orizi do hash jetën. Sigurisht. Nëse gjithsesi unë i bëj thirrje inspektoriateve që ka ky vend. Ministrisë Shëndetësisë, urdhët e stomatologut, nuk dua më të dëgjoj që janë të palicencuar dhe nuk kam ç'bëj. Ato i ka punësuar dikush. I ka punësuar një klinik që ka një emër, ka një NIP dhe ka një detyrim ligjor në këtë vend. Pra, nuk mundet sot të futesh mjek të çfarëdo lloj italian apo spanjoll, të palicencuar dhe të thuash sot që përderisa janë të palicencuar nuk kam ç'bëj. Ka ligje ky vend. Dhe kontrollet që do të bëni të radhës mësoni habin më të madhe që ishte në rregull. Mos bëni gjë, kopjoni ç'a bën italiani me mjekët e palicencuar. Provo të shkoj një shqiptar në Itali të punoj pa licencë atje. Do të thot ai italian atje thot, non so perché non so. Non so. E come? Te fanno un culo così te fanno. Janë akoma sheshet ku kanë ndjek shtrigat. Bravo. Akoma janë turrat e ndrure të Vatikanit. Atëre? Alesia dhe oni nuk ju mbyllni pak syt një plan të lutem regjia afër si që keni bërë me drita të gjata. Pas e një vulet.
Apo e pak, vaj, qik syt, ti ono. djalë, mbylli syt, mbylli syt. Që gjoni. O, zot, drita mbylli syt, gjata, ono, me let. ono. Ono? Ke oni, mbylli syt. O, që O, zot. Do të se sigur ke për dalë për lepuj. Ah, do më Mbylloni syt, bi makina në kanal. E dini si do lahesh i mas emisionit? Këtu ke lavazhin nesër mjes me presion. Veda, okej. Do gjisin dyat e si vetëm ke syt dhe do lahen. Okej, Alessia Bani dhe Oni Shkjau. Oni. Themi për sërinë e së mbrëma. Me interes do të pres vendimi për Dental In. Edhe jo vetëm kaq. Ndoshta do të ketë dhe proceset të tjera interesante. Por për Rrëqetëse. këtë dhe për shumë të tjera të hyj një kontrolli e këtyre klinikë. Të gjithave me radhë. Ono, që ka probleme dhe dje si Alessia. Ono. Ke vetë shërbimi. O quna, 2 qofte dhe 2 tege. Hatë morë se t'njëjën, oke. Se boni sikur ky emision bëhet në 3 mjesit minon. është ora vetëm 9:05. Triti! Lonza! Onza!